përshëndes të gjithë dhe mirë se erdhët në takimin tonë të përditshëm në sheshi i dollarit. Këtu në ABC News unë jam Genta Dobra. Si gjithë një para se të kalojmë tek zhvillimet ekonomike dhe tek tema e ditës me të ftuarin, do të ndalemi tek zhvillimet kryesore të ditës, pak ka nisur hetimin për pasuritë të arrestuarve të operacionit Metamorfoza që akuzohen për disa vepra penale gjatë viteve 2020-2021 në qytetet e Shkodrës dhe Tiranës. Të arrestuar janë Pëllumb Gjoka, ish drejtuesi i forcës operacionale Olion Bistri dhe ish kryeprokurori Kuksit Xhevahir Lita. Kryeministri Edi Rama ka inspektuar të gjatë ditës së sotme me punimet për rikonstruktimin e shkollës hotelieri turizëm në Tiranë. Arsimi profesional po preferohet gjithnjë më shumë nga të rinj, duke ndihmuar ata në orientimin drejt tregut të punës. Ndër të tjera, kreu i qeverisë shprehur se studentët që punësohen marrin paga konkuruese në treg dhe ka theksuar se fokusi është përmirësimi kushteve dhe i cilësisë të shërbimeve. Moneda europiane ka filluar të humbasë sërish pik në raport me lekun. Vetëm në 5 ditë euro ka humbur rreth 2 pik, sipas kursit të Bankës së Shqipërisë, euro këmbehet sot për 108.6 lek, nga mbi 110 lek që ishte rreth një javë më parë. Po ashtu edhe monedat e tjera të huaja janë dobësuar ndjeshëm. Një dolar aktualisht po këmbehet për 99 lek. Agjent të kursit këmbimit e shpjegon këtë situatë me luhatin në një moment që përmbaron dhe sezoni turistik. Banka e Shqipërisë ndërkohë pak ditë më parë lajmëroi edhe ndërhyrjen e saj duke rritur niveli, kufirin e tërheqjes të valutës në treg. Spanja duket se nuk po arrin dot nivelin e objektivin e Bankës Qendrore Europiane sa i takon inflacionit. Sipas të dhënave zyrtare, gjatë gushtit inflacioni ka shënuar kthesë duke u rritur në 2.6% nga 2.3 që ishte në gjatë korrikut. Megjithatë, ekonomistët shprehen se një stabilizim mund të pritet vitin e ardhshëm, pra duke arritur një nivel në 2.3%, ndërsa objektivi mund të arrihet përgjatë vitit 2025. Inflacioni në Spanjë u rrit përsëri gjatë gushtit duke e çuar atë mbi objektivin e eurozonës, nxitur nga shtrëngtimi i çmimeve të karburanteve. Norma e inflacionit arriti në 2.6%, ashtu siç edhe kishin parashikuar ekonomistët, nga 2.3% që ishte në korrik. Por megjithatë, të dhënat flasin për një rritje më të ngadalë të çmimeve të konsumit. Spanja ka pasur një nga normat më të ulta të inflacionit në eurozonë, pasi arriti kulmin në 10.8% në korrik të vitit të kaluar. Dhe më pas vjoj trendin në rënës duke ju afruar objektivit të Bankës Qendrore Europiane prej 2%. Ekonomistët presin që inflacioni në Spanjë të varjoj mesatarisht në 2.3% vitin e ardhshëm, ndërsa në vitin 2025 të bjerë edhe mëtej në 2%. Për pjesën e mbetur të vitit, si pas tyra, i mund të rritet përsëri duke mos përjashtuar edhe një norm prej 3% për shkak edhe të luhatjeve dhe pasigurive në tregjet globale. Eurozona vjen të përballet me çmime të larta dhe bankat qendrore vazhdojnë politikat shtrënguese me rritje të normave të interesit në përpjekje për të frenuar inflacionin, ndërsa nga ana tjetër kanë bërë më të shtrenjta huamarrjet për bizneset dhe individët. Megjithatë, ndryshe nga shumë ekonomi të bllokut, që po hasin vështirësi duke qëndruar në stagnacion si ajo e Gjermanisë, apo duke u tkurrur si ekonomia italiane, ekonomia spanjolle u rrit lehtë gjatë tremujorit të dytë me 0.4%. Në fakt, jo vetëm inflacioni, por edhe luhatje të forta të kursit të këmbimit, duket se janë dhe sfidat kryesore të kësaj periude për ekonominë shqiptare. Duket se ka pasur një javë më parë një rekuperim të ndjeshëm të euros, ndoshta edhe pas lajmit të Bankës së Shqipërisë për një ndërhyrje edhe për pjesën e mbetur të vitit, pra duke rritur kufirin e tërheqjes së valutës nga tregu për stabilizuar monedën europiane, sepse ka pasur në fakt një sër aktorësh të prekur nga luhatjet e forta të euros, por edhe një pjesë tjetër të cilët kanë përfituar nga ky nënçmim i monedës europiane. Për të komentuar këto luhatje të euros, por edhe se si është situata me çmimet dhe si pritet të jetë deri në fund të vitit, kur ka ende një lloj pasigurie në tregjet globale, kam në një komunikim të drejtë për drejt zotin Selami Xhepa, ekspert për çështjet ekonomisë. Faleminderit që jeni sot këtu me mua. Përshëndetje, Kenta. Profesor, në vetëm pak ditë kemi luhatje të forta të monedhës europiane. Preku, po themi në fillim të gushtit, gati nivelin e 100 lekëve, u rekuperua duke shkuar në 110 lekë, tashmë ka nisur një nënçmim në raport me lekun. Çfarë po ndodh me kursin e këmbimit?
Unë mendoj që zhvillimet kryesisht janë diktuar edhe nga një politikë më aktive e Bankës së Shqipërisë, nëpërmjet ndërhyrjeve të saj në treg, në mënyrë që të ndikojë në minimizimin e ndikimeve negative që ka patur dobësimi i ndjeshëm i euros në raport monedhë kontare për grupe të rëndësishme të operatorëve ekonomik, në veçantë për eksportuesit, por dhe për sektorin prodhues të ekonomisë në përgjithësi. Në gjykimin tim, unë ja dedikoj kryesisht këtë lloj rikuperimi paksa të vlerës së humbur të euros politikës aktive të Bankës Qendrore, por nga ana tjetër dua të theksoj që një rënje kaq e fortë e euros mund të kenë nxitur dhe një pjesë të kursimtarëve shqiptarë që kursimet i kanë patur në monedhën kontare, të cilët duke përfituar nga një euro shumë zhvlefsuar, mund të kenë zhvendosur kursimet e tyre në euro në pritje të transaksioneve të ardhshme të një euro edhe më të fort, e cila me shumë gjasa do të realizohet deri në pjesën e mbetur të këtij viti dhe në vitet e ardhshme. Kur mund të japin tërësisht efekt masat e Bankës së Shqipërisë? Kemi të bëjmë edhe me një pjesë të mbetur të vitit, edhe disa muaj. Banka e Shqipërisë në fakt ka deklaruar që do të jetë aktive pothuajse gjatë gjithë vitit nëpërmjet operacioneve tregut hapur në tregun e këmbimit valutor. Çka do të thotë pra që kjo prezencë e bankës, ndoshta edhe nga pikpamja psikologjike, mund të ketë efektet e saj. Nga ana tjetër, unë mendoj që politika duhet të jetë paksa më strukturore dhe më fatgjatë, në kuptimin që disa rregullime të reja të tregut valutor dhe në veçantë të transaksioneve me vlera të mëdha në pikat e këmbimit valutor, ndoshta mund të mbahen në konsiderat nga Banka Qendrore si mënyra për të kontrolluar prurin e parasë ilegale, sepse siç e kemi theksuar, zhvillimet e kursit këmbimit janë diktuar në një mas të madhe dhe nga fluksi i parave që ka ardhur nëpërmjet të kanaleve jo formale të ekonomisë. Në fakt ka qenë mbiçmimi i lekut më i përshpejtuar edhe sipas vet Bankës së Shqipërisë. Çfarë niveli euro do të kemi në vijim? Është mjaft e diskutueshme nëse do të kemi më atë që jemi mësuar në fillim të vitit apo do duhet të mësohemi tashmë me këtë nivel të ri të euros? Nisur nga eksperiencat historike, sepse shumë e vështirë, siç e kemi thënë, të parashikosh dhe veçanërisht të ardhmen, kështu që është pamundur të japësh një përgjigje kësaj pyetje, por ne gjykojmë nga historiku i periudhave të shkuara, ku një fuqizim i monedhës kontare pas një periudhe të gjatë kohe, fjala vjen kur moneda jon ka qenë me një kurs këmbimi rreth 140 lekë për një euro, dhe kjo ka zgjatur për një periudhë 4-5 vjeçare. Pastaj është krijuar një kurs i ri i ekuilibër 120-130 euro për lek për një euro e kështu me radhë. Pra ndoshta një monedhë kontare më e fortë mund të pritet, por se sa do të jetë kjo, mendoj që mbetet për tu parë nga në vitet në vazhdim në gjatë vitit të ardhshëm dhe në vitet në vazhdim fakt. Profesor, në fakt prekëm edhe grupet e interesit që janë prekur nga nën çmimi i fortë i euros, megjithatë ka edhe përfitues në këtë situatë. Importuesit janë një ndër prej tyre. A është reflektuar ky në çmimi i euros edhe në çmimet që konsumatorët blejnë pra madhrat e importuar? Statistikisht e madhur pra me indikatorët agregat të çmimeve të indeksit të çmimeve të konsumatorit duke që ka patur një efekt pozitiv, të paktën të raportuar statistikisht, por në fakt në treg është vështirë të vësh re që për produktet e importit kemi patur çmime të ulta, përkundrazi, dhe në këtë rast po flas thjesht si konsumator edhe si person që bëj shopping dhe blej ushqimet në treg, nuk është se kam parë impakte të rëndësishme në kategori të rëndësishme të produkteve të importit, ha? Produkte të çmimeve të konsumit përgjithshëm. Kështu nga kjo pikpamje kam përshtypjen që efekti kursit të këmbimit më shumë është përthithur në formën e fitimeve më të mëdha për këtë grup operatorësh ekonomik. Dhe nga kjo pikpamje pra konsumatori vështirë që i merr në një herë përfitimet që mund të vinë nga situatat e rënjes çmimeve apo situatat e fuqizimit monedhës kontare, siç është rasti konkret. Megjithatë, çmimet, edhe pse kanë pësuar një rënje të vazhdueshme përgjatë këtij viti, pra nuk kemi më atë krizën e çmimeve që kishin vitin e kaluar për shkak të agresionit rus, që sigurisht edhe ekonomia shqiptare e varur nga importet nuk mund të përjashtohej nga kjo situatë. Në 4.2% është norma e inflacionit gjatë korrikut, pra ka vijuar një trend rënës. Mendoni se do të shkojmë drejt objektivit të Bankës së Shqipërisë? Jemi larg objektivit, jemi afër objektivit? Është fakt që nga tetori i vitit kaluar 2022, pra ku kemi patur dhe nivelin më të lartë që ka shënuar inflacioni për ekonominë e vendit tonë, kemi një trend të fortë dhe të qartë të dukshëm rënës,
kemi një përgjysmim pothuajse të normës inflacionit, jo vetëm krahasim me pikun, por edhe në krahasim me fillimin e këtij viti. Kështu që nga kjo pikpamje, kjo është një zhvillim i rëndësishëm pozitiv për ekonominë, duket pra që kemi një frenim të presionit të fort të rritjes së çmimeve. Sidoqoftë, unë mendoj dhe jam dakord edhe me konkluzionet e Bankës së Shqipërisë që arritja e objektivit ndoshta do të kërkojë të paktën edhe një vit kohë. Dhe kjo duket me gjasat edhe në ekonomi të Vendit të Bashkimit Evropian ku aktualisht kemi një enorm inflacion rreth 5.2% dhe duke qenë se normat objektiv të inflacionit si për Bankën Qendrore tonën dhe për Bankën Qendrore Evropiane janë të njëjta, pra rreth 2% në norm vjetor të inflacionit, mendoj që edhe për ekonominë e Shqipërisë, ndoshta viti 2024 ose më gjasa ndoshta edhe më shumë, kjo do të varet sigurisht nga zhvillimet e prishme që do të kemi në muajt e ardhshëm, në veçanti ku bëhet fjalë për kategoritë sensitive të produkteve siç janë çmimet e energjisë, për të cilat ne akoma nuk kemi asnjë të dhënë. Mos harrojmë që një nga kontributorët kryesor në reduktimin e inflacionit në Shqipëri ka ardhur kryesisht nga sektori i transportit, që nënkupton pra nga përdorimi vetjak i makinave transporti dhe kostoja e transportit vetjak. Dhe në qoftë mund të kemi rritje të çmimeve të energjisë në vitet, në muajt në vazhdim, atëherë kjo prirje, si thua, do të vjetë në dyshim nëse objektivi i inflacionit do të arrihet brenda një kohe më të shkurtër. Le të shpresojmë se jemi duke shkuar drejt dimrit dhe do të na favorizojë edhe koha në aspektin e rreshjeve. Ndoshëm dhe materialin pak më parë sa i takon inflacionit në Spanjë. Gjatë korrikut ishte 2.3%, ndërkohë bëri kthesë në gusht duke arritur në 2.6%. Ne jemi të varur sigurisht dhe nga ekonomitë e Eurozonës, një pjesë e tyre nuk është se po performojnë kaq mirë saç është ajo e Gjermanisë, Italisë, që në fakt ne jemi dhe të lidhura, sidomos me Italinë. Pra do të kemi një lloj afektimi në vijim, do duhet që të jemi më vigjilent. Nuk ka dyshim që ekonomia e Eurozonës është vazhdon që të ketë dobësi të djeshme. Inflacioni, si se thash, të paktën për muaj në korrik që është tashmë për gjithë Eurozonën, ka arritur në 5.2%, çka do thotë vazhdon që të betet shumë i lartë. Dhe nga kjo pikpamje, Banka Qendrore Europiane do të vazhdoj me sa duket me shumë gjasa që të jetë e shtërnguar në politikën e vetë monetare të rritjes në normat e interesit, me synim arritje në objektivit saj të frenimit inflacionit për vitet e ardhshme, të pak nga vitet 2024. Kështu që kjo nënkupton pra që vështërsit për ekonominë europiane do të vazhdojnë të jenë forta dhe prezente. Një nga ekonominë lokomotiva ekonomisë europiane që është Gjermania, dihet tashmë që është në një recesion teknik. Ekonomitë e Italisë dhe të vendeve tona të rajonit gjithashtu kanë vështërsi dhe probleme serioze, pra i gjithë kontinenti evropian, edhe për shkak të kësaj që tham, të politikave të normat larta të interesit nga Banka Qendrore nga njëra anë dhe nga ana tjetër të mungesës hapësirave fiskale për stimul shtuar fiskal, për shkak se këto janë u ezauruan që nga pandemia dhe nga kriza e vitit 2008. Gjithë të faktor pra po bëjnë që ekonomia e Eurozonës të jetë dobët, çka nuk kupton pra presionit shtuara negative edhe për ekonominë e vendit tonë. Sidoqoftë, një gjë është që në ekonominë e vendit tonë rritja e ekonomisë pritet të vijë kryesisht nga sektorë që nuk janë aq fort të impaktuara nga këto zhvillime në Eurozonë, kryesisht pra nga sektori i turizmit, i cili me sa duket pra gjasat e këtij viti kanë qenë goxha interesante. Pra duket se treguesi i ecurisë ekonomisë do të varet shumë nga sektori i turizmit, që në fakt ka qenë pozitiv sa i takon në shifra, ndërkohë mbetet për të parë se si kanë qenë të ardhurat pas publikimit të dhënave të Bankës së Shqipërisë në kulmin e sezonit turistik. Megjithatë duket se ka pasur një ecuri pozitive. Sektorët më kryesor që po udhëheqin rritjen në ekonomisë së vendit tonë, padyshim që mbetet sektori i turizmit, i cili pavarësisht nga fakti që Europa mund të jetë në krizë, por kjo nuk do të thotë që qytetarët evropian i kanë kufizuar udhëtimet aq më tepër në vende më të lira siç ka qenë Shqipëria, dhe u provua që të kemi një destinacion goxha i fort turistik. Mbetet bujqësia, që është sektor shumë i rëndësishëm nga pikpamja e konsumit të brendshëm. Mbetet gjithashtu edhe sektori i ndërtimit, i cili gjithashtu është një sektor kryesisht i ndikuar nga zhvillimet e brendshme, nga kërkesa e brendshme më shumë se nga kërkesa e huaj. Pra nga kjo pikpamje, siç e thash edhe një herë, sigurisht që dobësimet e kërkesës në ekonominë e Eurozonës mund ndikojnë në sektorin e eksporteve tona, por ne kemi parë tashmë që eksportet, pavarësisht nga zhvillimet në ekonominë e Eurozonës, edhe sektori i eksporteve në Shqipëri është ndikuar përsëri më shumë nga faktorët e brendshëm, siç ka qenë në veçanti kursi i këmbimit, foqizimi i ndjeshëm i monedhës tonë kontare apo dobësimi i euros, duke qenë se gati 75% e eksporteve destinohen për tregun evropian.
Dhe kjo mendoj që ka qenë faktori kryesor pas reduktimit të ndjeshëm të ritmit të rritjes së eksporteve në gjatë vitit aktual. Ju e thatë edhe më herët, Banka Qendrore Europiane vazhdon politikën e saj agresive me rritjen e normave të interesit, por jo vetëm Banka Qendrore Europiane dhe Fed po ashtu ka ndjekur të njëjtën politikë. Ndërkohë Banka e Shqipërisë në mbledhjet e fundit ka stopuar, si thua, këtë lloj ndërhyrje agresive. Mendoni se është e nevojshme dhe një ndërhyrje e radhës apo jemi në një situatë që inflacioni po stabilizohet dhe mbase do të ishte e udhës që të frenohej kjo lloj politike? Unë mendoj që për ekonominë e Shqipërisë, normat e inflacionit nuk është domosdoshmërisht që tjenë të përngjashme me vëndet e bashkimit Europian 2%, duke patur parasysh që ne kemi probleme të forta strukturore të ekonomisë dhe politikat e shtrëngimit monetar, pra normat të përklarta të interesit, mendoj që mund shkaktojnë shqetësime serioze për sektorin financiar në vënd, i cili pastaj do të prodhonte pasoja shumë pa parashikueshme për të ardhmen e ekonomisë, sepse nuk flasim vetëm për sektorin financiar në raport me sektorin privat të ekonomisë, por për gjithë ndërlidhjet që krijon sektori financiar në ekonomi dhe në financat publike. Kështu që unë personalisht e mendoj që si prudente në vendimin e Bankës Qendrore për të mos qenë shumë agresive në rritjen e më të fortë normës interesit, në mënyrë që për fenomeni i frenimit e inflacionit të vinë në një shkallë dhe më graduale, ndoshta edhe sesa në ekonomitë e tjera të eurozonës. Duke marrë në konsiderat se dhe kostat të huamarrjes janë rritur ndjeshëm, si për individet ashtu edhe për bizneset, pra ka qenë një barrë shtuar në këtë aspekt. Absolutisht. Ndoshta kjo është dhe një nga arsyet që banka ka frenuar këtë lloj politike. Pasim të dyshim që Shqipëria, pavarësisht që nga pikpamja e agresivitetit politikës monetare ka qenë më modeste, pra rritjet e normës interesit nga Banka Jonë Qendrore kanë qenë më modeste në raport me ekonomitë e eurozonës dhe në veçantim fakt me rezervën federale e Shtetit Bashkuara, e cila tashmë është e qartë që ka qenë banka më agresive në kontrollin e inflacionit, por sidoqoftë unë e thash edhe një herë që Shqipëria, pavarësisht kësaj, normat e interesit për kredit në vend vazhdojnë që të mbeten tepër të larta. Kështu që një rritje më teshme në normës interesit Bankës Qendrore do ta përkeqësonte akoma më shumë, si themi, atë klimën e financiare të vendit dhe marrëdhëniet e sistemit financiar dhe veçanërisht bankave me sektorin ndërral të ekonomisë. Një koment të fundit do doja profesor për projeksionet për pjesën e mbetur të ekonomisë, por edhe vijimin e vitit të ardhshëm dhe politikat ku duhet fokusohemi në vijim. Shko, Shqipëria nuk ndodhet në momentet e mira të politikave të saj ose të mjedisit vetë makroekonomik. Qoftë inflacioni e shoqëruar me normat larta të interesit, pasigurit vazhdojnë që në veten tepër të larta, mjedisi jashtëm në kuptimin e çmimeve, pra në veçantë të sektorëve kritik siç është energjia, pasigurit e mëdha politike, pra që vazhdojnë të shoqërojnë kontinentin tonë dhe botën. Mjedisi jashtë makroekonomik nuk është interesant, se tham kërkesa efektive e huaj, kërkesa e jashtme, pra për mallrat shqiptare vazhdojnë, do të vazhdojnë mbetet e dobët edhe për vitin e ardhshëm dhe gjatë pjesës së mbetur këtij viti, kështu që sfidat mbeten serioze dhe të rëndësishme. Edhe në Shqipëri, qoftë politika monetare, mendoj, nuk ka hapësira as pak për të qenë më akomoduese, pra për të qenë më zbutur dhe për të promovuar më shumë kredinë në ekonomi, ashtu sikurse nga ana tjetër nivelet e larta të deficitit, borxhit publik, huamarrjes pengojnë ose i kanë shteruar hapësirat fiskale buxhetore për të ndërmarrë stimuj më të fortë, kështu që të vetmet që mund të mbeten instrumentet arsyeshme të ndërhyrjes në ekonomi mbeten investimet private dhe këtu flasim për politikat strukturore të klimës mjedisit, të mjedisit biznesit në vend, çështje të konkurrencës, probleme që vazhdojnë të shqetësojnë, të mbeten gangren për klimën e biznesit në vend dhe që fatkeqësisht nuk kanë marrë akoma përgjigjen e duhur nga autoritetet politike. Zoti Xhepa, ju falenderoj shumë për këtë analizë të detajuar. Faleminderit gjithë. Mirë, ndërkohë do shkojmë me të tjera informacione. Hidrocentrali i Fjerzës është në kapacitetin maksimal, çka garanton prodhimin e energjisë edhe në javët në vijim, pavarësisht rreshjeve. Ndërkohë që gjatë 6 muajorit të parë të vitit u prodhua një sasi e konsiderueshme energjie për të mbuluar nevojat me furnizim me energji brenda vendit, por edhe për të eksportuar. Sektori energjetik në Shqipëri ka pasur një performancë pozitive gjatë këtij viti. Enti Rregullator i Energjisë raporton se niveli i ujit në Kaskadën e Drinit është më i lartë i regjistruar në vitet e fundit. Në qershor në Fjerzë rezerva ujore shënoi 296.3 metra,
dhe rezulton 7 metra më shumë se mesatarja historike. Niveli ujit në kaskadë është i kaluar edhe gjatë muajit janar të këtij viti, ndërkohë që përgjatë periudhës 6 mujore, Korporata Elektroenergjetike Shqiptare ka shitur energji, duke arkëtuar më shumë të ardhura. Importi i energjisë elektrike shënoi një rënje me 46.5% në 6 muajt e parë të këtij viti, ndërsa eksporti është rritur me 89%. Madje edhe përgjatë periudhës së thatë të verës është vërejtur që blerja e energjisë elektrike është në nivelet më të ulta se vitet e shkuara, duke bërë që sektori energjetik të jeti stabilizuar dhe të presë më qetë stinën e reshjeve. Ekspertët parashikojnë se nëse vjeshta do të jetë me reshje, atëherë Shqipëria mund të mbyllë vitin si një eksportues neto i energjisë elektrike, ndërkohë që në bursat ndërkombëtare është vërejtur rritje çmimit të energjisë gjatë muajve të fundit. Siguria energjetike merr edhe më tepër vlerë për vendin tonë. Ndërkohë, pavarësisht përmirësimit të situatës elektroenergjetike në vend, qeveria ka vendosur që të mbajë në fuqi emergjencën në furnizimin me energji deri në 31 dhjetor të 2023-shit. Hungaria dhe Serbia ndjen të kërcënuar për furnizimin me gaz. Sabotimin e Nord Stream dhe mungesën e një reagimi të ashpër nga Gjermania, kryeministri hungarez dhe quajti shfaqjet të mungesës së sovranitetit. Ai njoftoi se vendi po kërkon burime të tjera furnizimi. Pas sabotimit të Nord Stream, Hungaria dhe Serbia paralajmëruan komunitetin ndërkombëtar se do të konsiderojnë çdo kërcënim ndaj sistemit të furnizimit të gazit nga Federata Ruse si një pretekst për luftë, deklaroi kryeministri hungarez Viktor Orban në një bisedë me gazetarin amerikan Tucker Carlson. Ai përkujtoi se Hungaria e cilësoi menjëherë si akt terrorist sabotimin e Nord Stream dhe mungesën e një reagimi të ashpër nga Gjermania, e quajti një shfaqje të mungesës së sovranitetit. Budapesti me njëherë e bëri të qartë se ekziston një gazjellës tjetër, jo rryma e veriut, por rrjedha e jugut, përmes të cilit gazi dërgohet nga Rusia përgjatë korridorit jugor, në Turqi, Bullgari, Serbi dhe Hungari. Së bashku me kryeministren e Serbisë, ne kemi vënë në dukje se nëse dikush dëshiron të bëjë në korridorin jugor të njëjtën gjë që është bërë me atë verior, atëherë do ta konsiderojmë një shkas për luftë, sulm terrorist dhe do të përgjigjemi me njëherë. Orban bëri thirrje për braktisin e planeve të tilla pa treguar se kujt i drejtohet saktësisht paralajmërimi i tij, duke specifikuar se nuk ishte Federata Ruse. Sipas tij, gjithçka ishte në rregull përpara vendosjes së sanksioneve kundër Rusisë dhe dëmtimit të rrjedhës veriore. Orban deklaroi gjithashtu se Budapesti tani po kërkon në rrugë të reja të furnizimit me gaz para së gjithash përmes rrjedhës turke. Mirë, do të shohim tani ecurin e kursit të këmbimit valutor në mënyrë më të detajuar. Dollari amerikan ka zbritur poshtë 100 lekë, këmbehet sot për 99.8 lekë, ndërsa euro ka zbritur në 108.6 lekë, duke humbur gati 1 pikë në raport me një ditë më parë. Të njëjtin trend ka ndjekur edhe poundi britanik, duke u këmbyer për 126.4 lekë, ndërsa franga zvicerane këmbehet gjatë ditës së sotme për 113.5 lekë. Sa i takon monedave virtuale, ka pasur një ndryshim sa i takon Bitcoinit, i cili pati i shënuar rënje të vazhdueshme gjatë javës së kaluar, është ngjitur sot në nivelin e 27.000 dollarëve, duke u rritur me gati 6% në transaksionet e kryera në 24 orët e fundit. Po të njëjtin trend ka ndjekur edhe Ethereum, duke u rritur me gati 5% deri në momentin që ne flasim, Tether vion të mbetet thuajse në të njëjtat vlera, ndërsa BNB që llogarit një çmim prej 225 dollar është rritur sot me 3.5%. Përvijuar me bonot e thesarit, është zhvilluar tashmë dhe një ankand i fundit, nuk është se ka pasur ndryshime të mëdha sa i takon yieldit mesatar të ponderuar, është zbritur në 3.15% pra norma interesit, nga 3.16% që ishte në ankandin e mëparshëm, pra për bono me afat maturiteti 12 mujor, ku kërkesa ka qenë e lartë për këtë lloj instrument. Kemi ardhur në fund të sheshit dollarit edhe për sot, si gjithë një ju rikujtoj që zhvillimet më të fundit mund t'i gjeni duke klikuar në abc.news.pikal, si dhe mund të informojni në Koreale në valet 105 fëm. Faleminderit që na ndoqët, bashkë ndalemi.